Ky është Horgito Peqini. Ende nuk i ka mbushur 18 vjeç dhe akuzohet për vrasje dhe armëmbajtje pa leje. Së bashku me miqtë e tij, Klaudjan Sallufi dhe Eiden Dimo, po ashtu të arrestuar, vranë 33 vjeçarin Madrit Ulqinaku. 17 vjeçari u shfaq i qetë para gjyqtares Pajtime Fetahu, që këtë të njëjtë vendosi ta mbajë në burg deri në fund të hetimit. Horgito Peqini, për veprat penale që akuzohet, rrezikon 10 deri në 20 vite burg, por për shkak të moshës së mitur, dënimi i përgjysmohet. Burimet thonë se në seancë adoleshenti mori përsipër autorsinë dhe kërkoi lirimin e shokut Klaudjan Sallufi, të cilin e kishte në krah. Por gjyqtarja vendosi që edhe 33 vjeçari akuzuar si bashkëpunëtor në krim do të hetohet në masën e arrestit me burg. Asnjë familjar i Horgito Peqinit dhe Klaudjan Sallufit nuk ishte në sallë gjatë seancës, ndërsa dy të rinjtë u mbrojtën me avokat të caktuar nga shteti. Krimi për të cilin është në burg edhe 18 vjeçari tjetër, Eiden Dimo, ndodhi mbrëmjen e 17 gushtit në Elbasan. Pas një debati për një fjalë goje, 17 vjeçari ka nxjerr pistoletën dhe ka qelluar duke lënë të vdekur në vend Madrit Ulqinakun, baba i një fëmije të mitur. Horgito Peqini rezulton se është nipi i Eduard Peqinit, i njohur dhe si Mandela i Elbasanit, që vuan dënimin me burgim të përjetshëm për shkak të krimeve gjatë vitit 1997.